Prej moti, shqipët e mija, s'kena lujt loja me simulator. Po më nej, ku të pi moti nuk i bjen keq që një vjet, po disa muaj. Shqipët e mija, mirë se erdhët të një lojë që thirret Bunker Simulator, që është me bonk. Është firma që e ka bë lojën Car for Sale Simulator 2023. Loja nostalgjike, shqipe, OG-ja që e kena lujt moti. Edhe kena shumë kujtime me atë lojë. Edhe e ka bë qëtë lojë që e firma. Kështu që ko me hap një bonk temën edhe do me thonë krejt qysh është bonka. Thjesht njerëzit me nxerr pare ose japësh kredit edhe bjen pare këtu në për kësi far ATM apo bankomata. Kjo që qysh po shihet, jam të ecur me gazetë dhe pesho që një bonk koka for sale. Do me thonë është për shitje. Kështu që këtë gazetën. Fuck you! Ej! Që i tha, shqipe, "fuck you" ja bëni kësaj vajzës? Për shka mër ja bëni që të bëni ajo vajza? Që shumë për ti businessman edhe mi shajt femrat, ej? A, nashta, shqipe, u ka nervozu se kja i ka thonë 3000 euro ta shisëm këto. E aj nuk i ka pos 3000. Valla, unë jam shumë i interesuar për 3000 euro, a? This place used to be a favorite among investors, but now it's just a forgotten building. Maybe in the right hands, it can shine again. Ky veni ka qenë, po thot, perfekt për ata investime që bëjnë këtu, dhe me thonë, mirë po tash e kanë harru krejt. Mirë po nëse dikush e merr, po thot, këto edhe mundet me bo, edhe në apet, blej e bonkën. E blejtëm, shqipe, për 3000 euro. Ku me mujt një trale me blej për 3000 euro, qështu. Okej, dhe me thonë qështu mujna mi hek mas po i këta trashin. Kështu që, bro, që shimoj ka durt ky. Kështu. Okej, atë për ta qesmi këtë për mi hek qëtu. Nice. Edhe këtu. Edhe këtu. Okej. Edhe dy i kjena qëtu. Tash mujna me hap. Okej, dhe me dhënë njëherë ko ka një bonke vogël, tani e besoj që mundet më bo ma e madhe. I qesëm njëherë që to sena shqipe na aty, edhe këto. Edhe një e kjena. E, diku e kjena edhe një që, pastaj clean footprint. Këto me këtë fshin se një e ekun këto farë që dikush ka hec këtu, që është. Pastaj spider, këto me i hek të me i mongës, rrjetat, edhe një është që qëto. Kështu, pastaj mi hek këta grafitit, 950 euro i kena për momentin, se që kena me bon, shqipe, na këtë vendin një bonk shumë të mirë, një bonk shumë të pastër, edhe, okej, u kry kjo, atëherë, pastaj mi bo fix objektet, okej, dhe me thonë mujna mi marrë qështu, edhe pastaj mujna mi vendos një herë pelojna qëtu, se s'po di ku me lon, pastaj kena me investu, shqipe, këtu që shu thash, me nreq pak, për momentin një herë vesh pelojna qëtu, ta lon edhe këtë tjetrën qëtu, për me prit, adin, që qëtu presën ullën, adin, kur kanë punë aty. Dhe këtu brenda, kjo është ndoku qëtu ku nxarrin pare, këtu është ku maroj pare, katër mashinë. Është pak, dhe me thonë, ta lojna qështu. Shife mini këtu. Ej, mi! A ke arë me marr kredit? Qa ke arë me bon këtu? Ik diljerë se s'kom pare për ty. Kjo është ku i merr parat. U ka, ta lojna qëtu një herë. Okej, limiti ku ka 10.000 euro. Tash me shku me porosit maqina, po thot edhe me po ne kam një. Vetëm pak, tablet store machine buy money machine. Aha, kjo ku ka, shqipe, më duket diçka që i prej, edhe ta marrim tabletin, shkojna këtu, ta shikojmë tash se qyshon te maqina. Money machine. Bro, që tu ku i bëj paret. Po ma lezet se me prodhu pare, be nonën ja kosha. Që s'po mujna me prodhu pare një trale, po vetëm shteti mundet me prodhu. Me mujt privat me prodhu. Reale mi bo paret, yes. Fufu, sa të bukur. Okej, pastaj edhe një kësi washing machine. Kje për mi la paret. Okej, nuk e di qa, ta lojna që tu një herë. Edhe tash po thot nisja shka këtu edhe për porosit, po thot, letra edhe ink. Okej. Do me thonë na porosit me shqipe letër edhe ink. Ink është asi si që shtirat be. Si lloj ngjyre. Ama është ink kësi tjetër, do me thonë, okej. Edhe kanë ardhë ata. I kum porosit. Jashtë na i ku? Që nej? Okej, ku ka të ardhë, do me thonë është rrugës, po thot. Cargo is on its way. E po s'ka ardhë. Qëtu po mi lenka. Ta marrmi edhe ta lojna, shipe, që qëtu. Është pak mos është mirë që të maqinën me prunë edhe pak ma për mas, se që atje. Se vesh pak, mos është mirë me këthoj ka që kjo ona. Kështu. Me thonë, e që kjo qa është, më bro, qëton s'pe di qa është, shipe. Kjo për shkruar është cutter machine që prejnë, po qa prejnë, qka? Po më nej. Se normal parët bon që qështu. Aha, okej, okay, për kuptoj, tani pik saj i shtina këtu. Edhe kjo i prejnë, i bën kështu, do me thonë, që është parja, se normal parja bon se letër e gatë kështu. Okej, okay. A marrë mi për këto edhe ta shtina qëtu, i shtin krejt, edhe kjo bese që është s'ka mo, ku me lonë më këto tash? Oh, qa e të bo më ashtu, a muj m'ja bo njerëzve rrugë, ej, nga qa për tëm? Ha, qa për tëm me thonë, ha? Qa? Okej, ta marrë me edhe këtë inkin, edhe këto po më thot që të nalt me shti, edhe s'ka një herë ven, pelojna për ashtu një herë, e select build type from the money machine. Se qëfar type po më thot me bon? Aha, dhe me thonë një herë 1 dollarshe. Dhe me thonë, në Amerikë 1 dollar kështu, a na i kena 1 euro kështu, tima, acre. Me bo qësi, a? 1 dollarshe me bo. Bro, shife sa reale po dukën, shipe. Këtë qështu janë. Qështu? Ta pres me qysh pe bën. Uuu, shife, shipe. Oh, me sa bukur. Shqipët e mia. Ku? Ku? Aj, aj, aj. Para mene shipe gjithë bota për qëto është tu luftu. Kush thot jo, është tu rrejt. Ku? You can change the song with the middle mouse button. A u kry? A s'ka ink? Aha, ink s'paska. Aty ta lojna. Edhe shpak se po më thot transporter case. Aha, që këtu duna me qit parët. Fill. Okej. Put cash box to cutter. Që këtu me i vendos, ha? Okej, e pse jenë bon kështu si me ngjyrë? Oh, shipe, më duket mos i kum bo keq se si me ngjyrë po duk. Ah, mos du të më shku me i la pastaj, ha? Okej, ta vendos me për start. Ajde ta shim, shipe, qysh po bon, ta shkej i prejna. Ha? Shife qysh po i prejnë, shipe. Opa. A, sa të buta, sa të lezetshme. Okej. Që kjo është, shqipët e mia, na jena tu maru pare. Kur dikush thot. Merri po të take the cut money from the basket, put the washing machine. Po të, okej. Na tash duna mi marrë qëtu, me qëto, edhe, vesh pak. Ah, me basket, vesh pak. Shmi marrë, mërë, a duna me prit derisa ti marrën krejta, okej. Pastaj mujna me bo dhe upgrade, shipe. Ama nuk mujna në ditën e parë. Njëherë s'po du me maru iq. Okej, që kjo e funit është. Edhe pastaj kena mi shtin këtu, shipe, për mi la. Për mja hik më doko që qatë inkin që është me të kaltër. E marrë mi këto. Edhe s'po bën. Aha, okej. Duna që shtu mi marrë. Shife, bro, posh, ku po na qet edhe po i njejm. 147 euro qëtu vetëm kuka, në okej. Tash na ishtina këtu. Edhe Uhu, sa bukur, sa fort, shipe. Qa me ndani mër, bro, për qëto? Krejt pishtina, okej. Tani e mbyll me start. A një me i laj ka qështu, a? Shife, bro. Ha? Është pak a lanë parët neutrale, a? Shipe, Allah ile. Ik beti se patroki. A lanë parët, a? Bro. Qysh latë letra, mu la i prishet. Okej, nuk e di, shipe, nuk e di, s'kum shku në ajer. Edhe nuk e di për që shumë procesi. Apo e qysh lanë, amo i marrëm. Shife që shumë bon tash sa të drejta. Ama a dini që është esenca, shipe? Esenca është se nuk lanë me uj. Nuk e di, nashta ka naj lëngo, bro, që i bën qështu këtu. Kështu që mos keq kuptoni naj sen me thonë, o Taulant, ti noob koke. O bro, s'kom punu une, as nuk kum hi me hetu se çka bëjnë. Kështu që tash po më thot me i vendos që qëtu, është pak. Take the washed money and put it in the bank safe. In the bank safe? A i ko marrë këtë parët mërë? In the bank safe. Aha, që aty poshtë po do kam i vendos. Okej, se tash e kuptova, shqipe, aty poshtë ku kanë 1 dollarshi, nalt është, s'po muj mi pa, vetëm e di se qëtu nalt është 100 dollarshi. Të poshtë është 50 e kështu me radhë, okej. E tash më thot me shku me maru apet kësi, okej. I marojna pro shpejt. Ajde. Ja bëjna apet, shqipe, procesin e njëjtë. Na duhen 280 euro krejt. Edhe pastaj, shqipe, besoj që do e rinovojmë këton, do e zmadhojmë, do bëjmë se në upgrade, pastaj qon kjo, me nal rrymën krejt. Edhe normal, besoj që kanë marrë, shqipe, njerëz këtu, edhe pastaj kanë qon. Bro, what the flip? No fucking way, bro. Kush pas ka jetu mër nonën këtu, këta, këta, këta. E ku, zote ma, nuk e di, shqipe, kush ka jetu këtu, po. No cash box. Okej, që po pres me na. I morëm qëta, i vendos me qështu, edhe nisja. Ashtu. Tu qa pat më këtu? Aha, okej, është pak. Edhe një garazh u kon. Qa ka këtu? Këtë veni be po duke si thujmë, si s'po di qa me thonë, shqipe, sikur është gati të urzu, të ra, o bro. E, offer credit card. Ah, mush mju shit kartelat bankës. Amo për momente nuk mujnë, shqipe, duna me rrit levelin. Level 10 duna me pas. Për me mujt njerëzve me ju dhonë kartelat bankës. Normal, me pas ata. Është pak të tableti edhe njerë me shku, vesh po du me po. Pastaj muj edhe punëtor me marrë, shqipe, shif një punëtori këtu. Ah, okej, amo njëherë po momentin duna me rrit levelin. Edhe duna me prit pi shqipeve të mija se çka me ndëni ju, shqipe, a me vazhdu këtë lojë. Valla nuk është e keqe, shqipe, unë e kisha thonë po. A ka bo plot pare? Ajde. Dhe me thonë 147 edhe 133, mos ga bofsha. Me thonë 133, ma shumë kemi, okej. A që shtu pja bojna krejt. Ajtë këtë pishtina. Bylle. Ha. Njëherë s'po du me bo, shqipe, mo. Po pres, për shkak se është tutoriali njëherë ta kryna. Kjo është kjo mërë. Me nrejq në sen, repair me bo. Ose besoj që ka nësen me bo repair këtu, gjithë shka është të punu. Bro, kjo ko ka me të vjetrën. Se po s'ka kësi të vjetër. Më thash mos është bank moderne, po u ka kështu. Okej. Po na tregon këtu edhe sa i la, një ka la. Me ndës pa pres, shqipe, me i bo asë 100 dollarshe. Uuuu. Para me ndani, shqipe, që ashtu mu bona milionerna. Tash i lojna që të poshtë. Që ku bëna shkur në atë nalt. Do na me i bo 80. Ajtë ma shumë se 80 i qisëm. Okej. Tash më thot me ble një kompjuter që muj une me punu në kompjuter pastaj edhe. Okej, shkojna te store, një desk. Edhe, jo, këto në shqipet e dhoma jeme, që qëtu, edhe pse këtu katastrofi ish veni, jo bro, vetëm pak be bro. A ka mundësi me i hek që ta mbeturina që tu se pati, a ka i nomën e no. Ah, kla, ah! Okej, kështu. Pa ku me vend, jo bro, son muj këtu, o bro, me lon, kjo është dhoma fjetës, ku mund është me lon këtu me punu, është shumë ngusht. E, vesh pak, a e blejta mërë që ato? Vesh pak, a kam inventory këtu? S'po di që ato që e qita ma herë, ta e kum bleja, du të me bleja pet. Në qose nuk e kum ble, okej, mirë, a din që qiton, shqipe, e po ta fjalën, jo, okej, nuk e pas na ble. Ah, kjo nuk po vendoset qëtu, do me thonë duhet më u vendos qëtu jashtë. Atëherë që to e kisha lon diku, kisha lon që qështu, shqipe. Qëtu. Që qëto e kisha lon. Sit down, baby. Këtu e kena waiting list. Dikush që të na prejt, këtu e kena customers, konsumator s'kemi. Oke, qomi pi këtu. Kjo paketa është për bërlag. Jo, s'po heket. Ku me qu mërë këto? Bro, qysh muj me gjujt? E, tash dona me ble një kiosk. Kiosk? Jo, kjo është për kësi. Extra. Furnitures. Por vetëm ta ku është kioska. Aha. Kjo më duket kësi, jo për bankomat, okej. Ku me e lonë mërë këto? A mujna dhe jashtë? Jo, mrena veç. Okej, atë për me nxerr pare, ta lojna që qëto. Nuk e di është qajo, shqipe, për me nxerr pare. Do më thonë këtu po më thot mund është edhe taksat me ja vendos se sa. A din sa me ja bon taksat, vetëm pak. Më duket për në telefon. Fee. Dhe me thonë vetëm për me hap, shqipe, një account. A din me hap, dhe me thonë. Taksa është 5 euro. Dhe me thonë kjo është shumë me ja lon, po pja lojna, shqipe, 8 euro taksën. Fitojna na ma shumë. Pastaj sa herë këta ngrintin pare apo merren pare për aty, ja bo një përqindje average, shqipe, ja bojna 5.6%, ajtë se e, jo, Deposit, më falni, shqipe, deposit është me shti pare, edhe me tërhek është, që kjo, do me thonë për me shti, shqipe, nuk pja bëjnë shumë. Për me shti pare në bank pja lojna 4%, a për me hek, 6.5. Pastaj faturat që ose i paguajnë të na, ja marrim të vesh 3%. Okej. Inshallah kom bo diçka mirë. To është emri me ndryshu, qysh me bo, që punëtor të vesh pas kanë ardhë. Bonka e Taulantit. Për me dita ta kur të vinë këtu, është bonka Taulantit kjo. Kështu. Apply. Që pak se pa do këtë diçka tjetër me bo customize. Ah, floor. Poshtë me shtrue pak. Ah, levelin e posta shumë pak. Ah, nuk mujna. Okej, atë pra hape po thot bonkën. Ku hapët mër? What? Kështu bo hap ka? Këtu është money printing limit bar. Okej, dhe më thonë që është limiti që se sa lejojna na me bo pare. Edhe kjo është stresi, dhe më thonë stresi gjatë ditës. Për shembull, lodhja, a dhe stres. Se na shqiptarët jena mësu me stres. Që okej. Tash vetëm po presëm pra, ta shojmë proces të ka tre transactions. Valla që ky mini inshallah s'ka me na qit problem, se është u sill shqipe s'di që sa qëto, po na s'po di jam janis shqipe unë me bo alo pare. Po pjanisi me printu, bro, pse jo, a din? Me nxis po pres shqipe me janis pastaj me hop 5 hirshin, apo 5 dollarshin. A, po s'ka ardhur dikush? Ha, kjo vajza tash është prit për me ardhë te unë, a din, është prit në ren. Okej, kjo mundet vetëm me ardhë te unë tash. Me thonë waiting list, Emily. Hajde, Emily. Hajde këto, Emily. Ta shojmë. Mirë se erdhët, pi thon te bonka, qysh më me të nimu. Hello, po du me hap një account 3. Shumë mirë. Na e kena vetëm taksën e vogël, 8 euro është taksa. Është vetëm pak është taksa. Okej, po thot mos e rrit më ma shumë taksën. Okej. Ta hopa accountin. Okej. Dhe me thonë gjiro llogarin shqipe, edhe në që ta thonë gjiro llogarin në shqipe, them okej. Olivia, hajde këtu, Olivia. Hajde të dapja edhe të një gjiro llogari. Ta shojmë kjo që po thot tash ape hop, mos pi duket shtrenjt. 8 euro. Okej, po thot mos e rrit më. Ajde se se rriti. Qëtohet ka 8 euro e keni me hop llogarin. Hajde, James. Hajde, James, të ta hapi edhe ty një llogari. Ah, ky biznesmen vetëm koka vet. Ku të ky tash mos e hyp, thot ma shumë. Okej, ish mos tani. Ha. Me thon sa pare i kena në gjithsej? 58, ha? Mirë. Qa më këse, na bërllak pas kanë qitë. Qa bo mërë? O, e thot mishtini. U bon koha me shku me fjet qa. Bro, mu ka hap edhe arma. Mos më thuj që edhe me armë unë e muj me bo nej sen këtu. Bro, a mo do ka cull ajo? Bro, mo do kësi lakurish që atje. Dikush pasha zotin. Okej. Pojna shqipe me fjet. U që tu vecejnë, as po vjen era muta. Dukesh po thot njëherë me e mbyll bonkën edhe me shku me fjet. 58 euro. Tash s'po di qa më kësen. A muj me kry edhe urinën? Alo, a muj na mu la mërë në erë në këtu? Okej. Shem të hapum. Edhe na ta, dhe me thonë, duna me i po ID check. Trust but verify. Aha. Ta shqipët e mia po mi ka me orë dikush që na duna me ja shiku letër njoftimin edhe me këshyrë mos dikush po bën e dallavere me letër njoftim. Për shembull, çon kjo? Ha, drita. Dhe me thonë, e letër njoftim e ka falso. A e kom hap, po. Dita e dytë. Okej. S'po di, a me bon pare be shqipe? Kështë të tonë valla vesh ta këshyri. Oh! Ishte janë mbyll derën. Ah, që tu muj mi gjujt këto. Ajde ajde ti me mu. Na kena me. Qenë këta mërë? A muj mi hek? Bro, do na sa ma shpejt me rinovu shqipe këton se. Qa e ullë mërë si femën ashtu? Qa pe ma ndurt ashtu, hej? U e mashkëll. Okej. Waiting list. Ajde këto, David. Ajde shpejt. E kam punë me ty, David. Ha, vetëm 8 euro pi thëm, okej, mos e rrit, majtë se rriti. Tash muj me shiku shqipe edhe letër njoftimin, pi thëm a bën letër njoftimin, po thot pse? Kur s'ma kanë pyet, kur s'm kanë pyet, po thot mu në bank për këto. Okej, tash na e shikojmë. 313, 200, 614, emrin David Wilson, no, no metit 7 1994 edhe i Kalifornisë. Okej, ta hopa. Normal shqipe unë gjithmonë duhet, bro, me ja shiku këty në letër njoftima, se në bank gjithmonë ta lypin, edhe nuk mundet najsen me bon banka ose dikush pa ta pa letër njoftimin me këshu kush je. Ajde edhe ti, bema letër njoftimin, es mos këshyr. Ajde, 696 817 24 Sofia Hernandez 17. Okej. Edhe kjo mirë. Ej, na fal, po duna me të shikua, din se. U, qymër sa shumë kanë ardhë. Ajde, ajde shpejt, ajde, ajde shpejt. Tre persona vetëm janë të prit që po të mja t'ja hapi gjiro. Ah, qa kemë në ballë, o miq? A i kera murit me kryen sa pa krye çupi gjumit ta? Ka miq, valla miq, s'ko ke në rregull ti. Si në rregull. Qa kemë me dorë ashtu? E, miq, miq, miq. Qa po bën ashtu? Shefe migja me letë njoftim falsu. Qysh mër ja ke vjedh kësaj vajzës Ali Hilmazit, ja ke vjedh dhe Turkis? Ah, s'po përpull, thot shqipët e mia. Ah, va, va, shqipe plaki na ka mashtru, o miq. Po s'ka faj shqipe se i pas ka ra murit me krye. I thëm fake ID. Ah, po thot më kenë zonë. Po në mal që të kom zonë, o miq. Ish be miq kuj po dëm janë çu këta forët, ha? Me tregu drejt, ta kishe vu një perik në krye, s'të kisha njoft. Ah, kjo po dën me nxerr pare shqipe, jo, po dën me shti pare në bank. A mja lyp shqipe letë njoftimin kësaj? Normal shqipe kjo po dën me shti. A, diçka, bëj ma letë njoftimin ti, Zoj, është mos të nervozo, se ta rrasë është plak gojës, më nervozo. Okej, gjitha jenë mirë. Po, mirë, tash një ja marrë mi pare, tash shumë sa pare kjo po dën me shti në bank. A shojmë. 138 euro, luja, okej. Tash na ishtina këta atje. Ajde, David, ajde ma shpejt. You need to take money from the cash register and give it to the customer. Aha, dikush tash dën me marr pare shqipe. A din me tërhek pare pi bankës vet. Okej, kjo do me thonë po dën me marr withdraw me bo, okej. E, le të njoftimi që ti s'pja marr shqipe, se s'pese që është i dyshimt ose nice sen. Okej, ku i ka mër paret ky? Aha, pi lyp, sa pi dën? Sa pi dën mër? U, s'kam pare në safe. Është pak 136. Unë e këti duna m'ja dhon, mos i kom dhon më shumë. Jo, 112 ky pi dën. Au, vesh pak, e, vesh pak, o, zotni. Vesh pak. Mi jep krejt qëta paret, vetëm pak ti zotni. Vetëm pak, shqipe se pak e kom ngatru. Do me thonë, 112, do me thonë 100, 100, 10, që, 112. Ha, gjithë shka në rregull, you got your money. Do me thonë shqipe që kjo se njëherë. Qa u bo mërë? Ah, ej, e ka rryma na u ka. Qa kam? Ah, që mi gja pet kordh! Qa po lyp mi? Tu ka rrit stresi, po thot, që mërë nunën se. Think of this as our introduction. We'll reach out when the time is right. Stay alert. Oh, ma ka nal rrymën dikush e shqipe. Aj, tha se kini me po. Qa ka mërë kjo vajzë? Çka ka mërë kjo? Okej, duna me ble shqipe po thot një ATM. ATM, vetëm pak më bro. Limits. Ah, çeke bong. Dikush po më thyrë në telefon. Pak është drejt që na beza pata. Ah, those neighborhood punks. They cut the power every now and then, don't they? Ah, koj shit po thot. Anyway, you open a bank in our town and forget to knock on our door. We're the Sopranos. I'm Tony. Around here, respect isn't earned, it's owed. Sopranosat. Na jena Sopranos po thot, unë jam Tony. Ever heard the Italian saying, "Chi non dà rispetto, perde tutto"? It means he who gives no respect loses everything. Na jena po thot, a e di një fjallë italian që e chi non dà rispetto, perde tutto, po thot pedero. So be smart, pay your tribute, or you'll lose more than money. I tham fuck you. You'll regret this. From now on, whatever happens, you brought it on yourself. Fuck you, Tony. Okej, nuk. Që, a, kota. Shqipët e mia! E, po ta plo. E, mërë plak. Që ata shqipët që më thirrën në telefon, duket ku kanë konë këta. Që ka be që kjo vajzë u knasht e kësy. Po ik be vajzë, ik se s'ki qa me bon këtu. Shqipe më duket. A ka mërë bëll pare këtu. Edhe ti the ka të u, duna me maru mërë pare. U, s'kam inka, duhet inka me ble. Për nesër, vesh pak më mos duhet me shku me fjetë shqipe unë. A ka mërë pare unë e për bank? Po më thot me ble shqipe një ATM. 1800 euro më për kushton ATM ja? Ja, sën muj. Nuk muj shqipe. Nuk muj ATM me ble money back. Valla mër miq. A ta ko kanë të prit në ren. Pa hajt një be bro, hajt një ec. Ec, edhe pse sën muj pare mju dhe vesh se dënë me hap në gjiro llogari. Që apet ka ardhë ky? Be ma qëtë letë nëftimin ti? Që apet se ka letë nëftimin? Që? Pare Jack, mërë se fake ID ki, ik marë pe këtu sa pa ta. Unë se kuptoj o bro qysh po vjen ky këtu edhe pe din që dy herë është ardhi njëjti. Okej. Ja hapa, shqipe, këtë akontin. Ajde tjetri. Okej. Ky po lyp pare, shqipe. E, sa pi dën ti? 14 euro, a? Valla se dia i kam 14 euro. A, si pas ta 14 euro. U ku, shqipe, du në apet me shku me marrë. Vesh pak mërse më do këtë. Mos muju e, shqipe, me shku me marrë pare pi këtu. Pi të kjo. Qe, bro, jam a bit krejt të, shqipe. Unë e muja, bro, me marrë pare pi këtu që i kum bo. Edhe mi vendos. Qa u nalë be rryma kështu? Sa është më ora? 9 të mrëmjes. I mu shumë, shqipe. I tash është mirë. Që tash? Me thonë 14 euro, ha? Okej, 14 euro, ha? Shumë mirë. Ik tash. Ajde tjetri. A ka, mo ajde Sofia dhe ti se pe mbyllën për sonte mo. E, ko marrë vesh me pagu, po thot një faturë. Okej, 3% e kije këto. A ti ko ke konë që kësejshe ma irët, a? Valzojshe. E, shkruje, po thot, emrin këtu. A, unë me ta shkruj ty faturën, a? E, vesh pak ID-ja e billit. Vesh pak a muj 988 738. A, vesh bill ID ke vetë pe qitka. 756 euro. A, va, va, va. Ku, po qa ku ke të pagu më i ti kështu? Okej. E, na ta shqipet e mija kena me ble një atomo. Amo për momentin kam shumë stres. Du na, shqipe, me shku me fjet, vesh këta mbylli këto. Kam shumë stres, shqipe, shumë stresin e madhe, kam pa shakejt. Që po flejna, shqipe, pe hek mi pak stresin. Po qojna nesër, me një ditë mirë. Edhe pi që ti momenti, shqipe, po do një loj shumë e lezishme, a besoj, shqipe, se ko me bo shumë qka të kjo loja, ko me shtin edhe punëtor pastaj. Mirë po unë këtë që po pres për juve është me më tregu se a pi pëlqen juve loja dhe për keni qef me e vazhdu, shqipe, me bo pjesën e 2, 3 të kështu me radhë. Se ndoshta ju pëlqen atin, ta shohim bashkë, po kam qef me pa se çka ndodh ma tutje kur të shtin edhe punëtorët e mi. Kështu që kjo ka qenë like, comment, subscribe. Bye bye.